çavuşun bir Muhammedenin sallallahu aleyhi ve sellem bir familjen tje shokte ti dhe mbi të gjitha ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Ne deri tash kemi folur disa ligjërata si parathënie para hyrje në shkencën e akidës. Dhe kemi tregu se ajo është domosdoshme që ta di çdo besimtar, çdo musliman, që të jetë, do të thotë, ala bejinet e mindinihi, që të ketë fen e ndërtumë mbi argumente dhe mbi çështje të qarta që nuk pranojnë më dyshje. Dhe kemi thonë se çështja e akides është çështja kryesore që Allahu Azza wa Jall ka më pyetur rrobat për të. Si në natën e vurrit ashtu edhe në ditën e gjykimit, pyetja e parë që i drejtohet krijesave është se kush është Zoti jot, kanë ki adhuru, cila është feja jote, kush është pejgamberi jot, kështu me radhë. Sot kemi ardhur tek takimi që tash etutje ligjëratat kanë bëj me do të thotë ka përfundu hymja, tash hina do të thotë në shtjellimin e çështjeve të tauhidit që kanë bëj me tauhid al-uluhiyya. Por para se me hyjmë tek tauhid al-uluhiyya dhe me fol diçka rreth tij, na duhet që të tregojmë se ka pas shumë njerëz të cilët me atë filozofinë e tyre dhe me ato lajka që i kanë bu karshi i thtarve dhe thyrzve dhe popujve të tyre, jenë mundu që ta paraqesin se në esencë njerëzit kritjen mushrikin. Pastaj e kanë zvullu se duhet me besu. Pastaj e kanë zvullu Zotin një farforme. Edhe kjo nuk është diçka e re. Kjo është qysh prej para erës sonë që e thonë, prej kohës Aristotelit e mësuzve të ti e maherët, krejt jënë mundu që me filozofit e tyre të fata, që nuk bazohën asë në shpallje në asgjë, jënë mundu që me thonë se njerëzit krejt kanë qenën si kur se shtazë, nuk kanë njoft kur gjë. Edhepse në krahasimin të tënë ata kanë gabu se shtazë në njojnë Zotin. Ata kanë thonë se njerëzit jënë kunë pa nuk kanë posë një huri. Atëherë, me kalimin e kohës, sa ma shumë ju ngrit në aspektin intelektual, sa ma shumë kanë zbulu çështje, kanë arrit deri një moment që krejt këto sene që i kanë zbulu, aludojnë se është një krijus, është diko që i ka kriju, edhe kanë arrit deri tajë përfundimi i tyne që kanë thonë se Zoti nuk i ka kriju, po Zoti është ai që i ka shtin funksion gjithsin. Atëherë, prej këti momentit, na e kena zbulu që Zotë i kona që ka shtim funksion, atëra na e dim edhe adhurojmë, ose e pranojmë ato si një fuqi, ose si një super fuqi, ose një qenje mbi natyrore, ose qërithojnë ata. E na dojna me kallëzu se në esencë, prej krijimit të Ademit a.s. njerëzit kanë qenë muahidine, nuk kanë qenë mushrikin. Allahu Azze ve Gjell, pse ka kriju Ademin, e pse para ti ka kriju e gjenët, e pse prej Ademit i kalonën që mu shumë pasardhësit e tina, veç për një qëllim, edhe atë e tregon Kur'ani, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nuk i kam kriju as e gjenë para juve, e as njerëzit vetëm se më adhurojnë. Çdo të thot, prej momentit kur Allah Azza wa Jalla ka kriju Ademin, e para Ademit edhe e gjenë. E pas Ademit edhe lozën e tij, domethënë njerëzit, qëllimi i krijimit ka qenë vetëm njohja dhe adhurimi Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur Allah Azza wa Jalla ka kriju për këtë qëllim, a kuptohet se i ka kriju edhe nuk ja ka kallzu qëllimin? Jo, a i ka kriju dhe ja u ka spjegu, ja u ka tregu qëllimin për çka ju kom kriju. Për këtë shkak, argumentet që flasin se ajo thirrja e tyre, se do të thot njerëzit esencialisht më shirikin, nuk e njohin Zotin, pastaj e kanë njoft, do të thot rënohet sin aspektin historik, me argumentet që thashtë Allah Azza wa Jalla është që ka kriju Ademin, edhe gjenët, edhe njerëzit që ta adhurojnë atë njët vetëm, po edhe në aspektin e natyrshmërisë së pastër, që ka thonë Allah Azza wa Jalla, fitrat Allahi leti fatara nase aleha, ai islami është natyrshmëria e pastër që Allah Azza wa Jalla i ka kriju njerëzit në te. Pastaj, në aspektin historik, argument tjetër që aludon se njerëzit janë kriju në natyrshmërit pastër në islam, edhe kanë ecë një kohë gjatë ashtu, është fjala Ibn Abbasit duke komentuar fjalën Allah Azza wa Jall, kanë nasu ummeten wahida. Njerëzit kanë qenë një popull, ummeten wahida, thot Ibn Abbasi kanë qenë një popull muahidin muslimin. Njerëzit të Allah Azza wa Jall dhe muslimin që ju kanë nështru atina. Thot 10 qurun, 10 shekuj.
krejtë kanë njoftë dhe kanë adhuru Allah në zëvëgjel njët vetëm pa i bua ti shirkë. Thot, wa awel ma budi e shirku fi qaumi Nuh. Thot, dhe filimi i shpalljes, ose filimi i paracitjes së shirku të kënjëzit është në kohën e Nuhët që do të thot, pas që atyve 10 shekujve, që ulemaja Asharat e Qurun kanë diskutua është 10 shekuj apo 10 generata. Nëse është 10 shekuj, bjen 1000 vjet. Nëse është 10 generata dhe e kina parasysh se një generat në kohën e Nuhët a.s. dhe atëherë kanë jetu shumë gatë, i bjen shumë më shumë sa 1000 vjet. E kjo Qurun është ma afer me qenë generat se sa me qenën shekull 100 vjeqar. Për shkak se kjo shekull e 100 vjeqar është bëjë njuhër shumë ma vonë dhe dhe të thotë precizimi se që kjo është shekull e kjo milenium e kjo dekat e kjo këto kanë do shumë ma vonë. Ndërsa atëherë e kanë matë me generat sa kanë jetu njerëzët, e kanë matë karnë, karnë dhe të thotë generata, për këtë shkak në thëna tri generatat e arta generatë njerëzësh. Për këtë shkak, ata Allahu alem sa mi vjetë kanë qenë muahidin. Derin kohën e, Nuhut a.s. që për hirtë parë, njerëzit i kanë bua Allah të zëvëgjel shirkë, edhe sebepi i shirkët ka qenë të primi në lavdimin dhe madhrimin e të mirëve, burave të mirë. Ja të dhërun në, o dhe më lesua, më le jëgutha, o jëruka, o nesra, që Allah zëvëgjel i përmend këta 5 emra në Kur'an, ata i kanë qenë emrat burave të mirë, që e ka nadhuru Allah në zëvëgjel, po shejtani i ka shku dhe i ka thonë, këta kanë qenë burat mirë, mos i harëni. Për mos mi harru, bënë e një ka një fotografi, ka një skulptur. Pas ta i ka thonë, ato skulptura, mos i lenit i konë largë, afrëni afer juve, shpijavet juve. Pas ta i ka thonën, kur ti shikani ato, këqyre një vetën dhe mangësit që i keni jo, edhe këqyre një sa jënë këtë pëllot ato. Sa kanë pasën një badet. Deri sa, thot, ja ka njësë zemrat e tyne me pasë frikë karshia tyme, idhujve, fotografive. Fe u bidet. Dhe ka ardhën hapi fundit, fe u bidet, jena dhuru. Ka thoni Ibn Abasi, ata të partë që i kanë marru nuk i kanë adhuru. Ata të partë që i kanë marru nuk i kanë adhuru. I kanë adhuru gjeneratat nipat, stërnipat e tyne. Ama hapi i parë i blisit që me përhap shirkën në konën duke i vendosu skulptura dhe fotografit e tyre burrave të mirë. Për këtë shkak, kjo e më poshtë atë farë tezën e atyre që e sekëm pak më lakë. Pastaj hadithi Ibn Abbasit, që transmeton muslimi gjithashtë, që ka thonën njerëzit kanu ala dini l-islam el-hanif, kanë qenë në fejnë pastër islame, thot, hatta i gjtalet humu shëjatin, për deri sa kanë ardhën dhe i kanë greh, ka daldale dhe i kanë josh ata shëjatinët. Për këto aledën, edhe fjala e Allah të zëvgjën hadith kudsi që thët, inni khalaktu ibadije hunafa, fe gjtelet humu shëjatin. Unë i kam kriju robtemi në islam dhe në të shmërit pastër, që e këna të sejtë në të shmëra pastër është islami, thët, fe gjtelet humu shëjatin. Dhe i kanë deviju, dhe i kanë lajthi, dhe i kanë largu prej adhurimit të pastër, shëjatinët, shëjtanët. Pastaj, hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që është i vërtet, që ka thonë në Muhammed a.s. Juledu l-mevludu ala l-fetra. Fëmija lindë në të shmërit pastër, e që kemi thonë së është islam. Prind, jenë që e bojnë krishter, apo qifot, apo me gjus. Qka aludon kë hadith? Aludon se në esens, prej ademit a.s. fëmija i parë që ka lindë, edhe nëse ademit si ka thirë të uhit, si ka kadzu, në esens a i fëmija u konën të uhit. Pse? Se Allah zërgjë ketë kryesa, i ka kriju në të uhit. Pastaj, Allah vazhëgjel, para se mi kriju kryesat, prej momentit kër i ka kriju Ademin a.s. dhe e ka marrën premtimin prej pasazhëve tina, që shetë cekë në Kur'an, vë i dhe këdha rabbuke min beni Ademe min dhuhurihim dhurrjetahum. Kër Allah vazhëgjel e nxeri nga shpina e Ademit, krejt pasazhët e tina, dherë në ditë në gjukimit, fa eshhedahum ala anfusihim, dhe krejti paraqitën ditën e gjykimit, o ashhadahum ala anfusihim. Ka një hadith i sahih Muslim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përshkruan detajisht këtë. Thot Allahu azza wa jalla e prekë me dorën e tij subhanahu wa taala shpinën e Ademit. Edhe dulën krejt krijesat që kanë meqen deri në ditën e gjykimit. Ashtu që kanë krejt njerëzit. Thot krejt ka dharrate sikur diçka të vogla shumë të përhapur krejt në ditën e gjykimit, domethënë
Para se me ardhën, Ademi a.s. me zbrit në tokë. Thot, wa eshhedahum ala anfusihim. Edhe Allahu azza wa jall i tha, apo dëshmoni se unë jëm i vetmi që meritoj me adhuru, dhe jëm i vetmi që meritoj me pasën respekt dhe frikë dhe tjera të prilojve të ibaditeve. Krejt than, kalu bela shahidina. Krejt than, po o zëtë, gjithsesina në dëshmojmë. E Allah azza wa jall thot, ente khulu, jo me l'kijameti ina kuna në hadha gafirin. Që ditën e gjukimit, mos me ardhë dhe me thonë, jo në nuk e kena ditë këta. E u të kulu inna me ashrake abauna min kablu u kumna dhurrijeta min ba'dihim. Apo të arsvetuani në ditën e gjukimit dhe thoni se jo se babalart i kena gjetë na duke adhuru qëtë fejë, se duke adhuru qëtë zëtë, ose duke e qësaj rrugë, edhe na i kena pasua ta. Allah azza wa jall i ka nxerë krejt dhe i ka shtime dëshmu për vetë vetën e ti, subhanahu wa ta'ala, krejt rabit, veç mos me thonë se nuk e kena di, apo mos me thonë në rabit në ditë e gjukimit se na i kena pasua babalart. Mos me pas arsuetim para Allah të zëvgjë. Por, Allah të zëvgjë, këtë argument që ja u kanë grip, ka dasht, mi ja u kujtu prap, e ka zbritin librat, pastaj i ka dërgu pejgamberet, që mi ja u kujtu qëtë premtimin e vjetër që i thojnë, premtimin e vjetër që krejt krijesat e ka njëpen, Allah të subhanahu wa ta'ala, që vetëm atë kanë me një dhe vetëm atë kanë me adhuru. Por, njeri është ai që harën, për këtë çka ka lloj ka shu dikon, më jau kujtu dhe më jau rikujtu diçka që ata vetë kanë dëshmuar për te. Tash ana del në pasë shirku apo tauhidi janë më i vjetër këtu, pa pikë dyshimi, tauhidi është edhe në aspektin historik, edhe në aspektin e natyrshmërisë është më i vjetri që Allahu azza wa jall prej momentit që ka kriju njerin e parë ka kriju tauhid, edhe gjeneratat e para, dhe gjeneratat e para krijt kanë esën sipas tauhidit. Pastaj shumë më vonë është paraqit shirku dhe Allahu Azza wa Jalla ka dërgu pejgamberin e parë si pejgamber tërheqës i vrejtjes dhe qortus e atyme që kanë rënë shirkë, aja është Nuhu a.s. Deri në atë ku, ata që kanë qenë para Nuhu a.s. kanë qenë nebi pejgamber, por që kanë vazhdu shëriatin e dikujt që ka qenë më herët. Ndërso aj që ka ardhën me luftu të keqen, dhe mi kalzun një ashtu se nëse vdistin që të kini me vdikin si mushrikin, dhe me i luftu adhurimet e kota është Nuhu a.s. Për këtë shkak, i dërgumi i parë, të një popull është Nuhu. Nërso pejgamberi i parë është Ademi a.s. Pse, se të për Ademin a.s. Kuran nuk ka asë një ajet se, thëtë Allah azze gjithë, inna arselna Ademe. Ne kemi dërgu Ademi, s'ka kësi ajetin Kuran. Pse, se s'ka pos të kush me dërgu Ademi. S'ka pos nevoj. Ndërsa për njerin e parë, prej pejgamberve këmë qëllimin, që përdorë të fjala arselna e kemi dërguar është Nuhu. Inna arselna Nuhan. Ne kemi dërguar Nuhun. I parë i dërgum të këni popull, mi mësu, mi ja tërhek vrejten, mi kalzu të uhidin dhe mi nërgum nga shirku është Nuhu alaihi salatu wasalam. Edhe me atë pejgamber që Allah Zuzhel e ka dërgu, në ka kalzu me shambullin e parë. Se lufta mes tauhidit dhe shirkut është luftë gatë. Ai 950 vjet ka thirr edhe wa ma amana ma'ahu illa qali. Pak kanë besuar ata. Veç pak, jo shumë. Edhe Allah azza xal me tregimin e Nuhit alayhisalatu wasalam çka do të na kallëzoj tjetër. Do të na kallëzoj se për me thirr tauhid do të shumë mulo. Jo, nuk ka thirrja e tauhidit, nuk ka mrekulli. Ademi Nuh alayhisalatu wasalam nuk ka bu mrekulli që ata njerëz me besu. Ja u lodh vetë, i ka thirë ditën, i ka thirë natën, i ka thirë grupe, i ka thirë në mënyrë të veçantë, i ka thirë kështu, i ka thirë gjdo furë. Pastaj, edhe mas saj, u duft vetë mu që me ndërtu anijen. Allah e zëgjës i ka thonë, e tash ki thirë ti nda vetë, anijen të ndërtojnë me lekët. Ja, apet ti vetë du të më ndërtu anijen. Apet vetë, pse? Me ka thonë që aji që ka me thirë në të uhid, gjithmonë barën vetë ka me bojtë. Zvjendi kush me ja bojtë ati barën. Për këtë shkak, ta mësën ikhlasin, sinceritetin, kur mos me majtën ymët në dikën tjetër, kur mos me mështetë dikën tjetër, dhe pse, se që kjo është esenca e tauhidit, që do të ti me jetu me Allah në zëvëgjel, dhe për Allah në zëvëgjel, si kur se me qenë vetëm ti i obligu me në tauhid. Jo me majtë ymët se dikush tjetër e kryin këtë punë, ja. Pse, se o kullun ati hi jo me lë kiameti, thërde, thëtë Allah zëvëgjel. Ditë në gjukimit, gjdo kush ka me ardhë, dhe, ka një. Vetë ki me e blogari,
nuk ti intereson çka ka bëj para teje apo ai pas teje. Kërkuina nuk i intereson ajo. Ti vet çka ke bëu, për këtë çka mesazhin mas mirë se çu çdo të mirë me mësu edhe me praktiku dhe me thirr tir tauhid dhe me sabër na jap Nuhu alayhi salatu vesselam, saçi çdo hapi ti na u kon sabër. Çdo hapi ti na u kon sabër. Kur e lezën njëri për Nuhun alayhi salatu vesselam se sa ka bëu sabër, veç kur e lezën një tregim, është me të vërtet që të shtin mu rënqet se qëfar sabri ka pas. Nuhu alayhi salatu vesselam, kur Allahu i shpalli se kërkush mos ka me të besu, veç që ta. Mas shumë ti të 80 vjetë janë kur, mas shumë ti që kanë thonë. Për 950 vjetë Davidit, 80 numri më i madhe. I numri shumit e djetarve që përvend është 40 vjetë. Që ka që? Kur Allah së gjelë thët, len ju mine min qawmi ke illa min qad amen, në surën Hud. Nuk kam e besu mu nga populli, vetëm se qëta që kam besu, u kry mu. Tash qka me bo, ja Rab, a me pushuane, a me ta dhuru ty, po me ma dhuru, a me duke punu. Was na il fulke bi ajunina, ndërtu anje. Ku me ndërtu anje, Nuh a.s. ka jetu në Irak, afer ose tek veni që është qujt edhe mati historikisht Babilonias. Dhe më thonë tek qaj populli Babilonias, qa tjo kur. Ska, as pëm, as nuk ka kur gjëm, me qka me ndërtu? Allah a zhujeli a dërgan një fidan. Një fidan, një pëm, të tash në bjellë këto, prite, shumë zëj ato, të rritë në pëm, të të pastaj e mërë pjatë me pëm e banani. Sa u duhe bo sabër? Olemaja kanë thonë 40 vjetë, do të kanë thonë 70 vjetë. U duhe me pritë, me shumë pëm, e mu rritë ato, e me bajtë gajlë e vaditje, se krejtë, tani në fond, me ndërtu, me prej ato, me ndërtu anjinë. Qëfar sabër u duhe bo? Para me nëni, qëfar sabri u duhë me bu, krejt këtu 950 vjetë, asë një herë, nuk ka thonë Nuhu a.s. of, u lodha dhe i që të mërë. Kor, asë një herë, pse? A ju ku në adhurim të Allah të zëgjel, edhe kur i ka thirë, po edhe u ku në adhurim të Allah të zëgjel, edhe kur i ka rritë pëmët, po edhe u ku në adhurim të Allah të zëgjel, edhe kur i ka bu shërtimin e pëmëve, edhe kur i ka prejtë, krejt u ku një badet. Kryesuar jash me qenë një badet, e tani, a jenë një badet, të thirë, a jeni badet të ufal, a jeni badet të punu, kryesori është këtë jeni badet. Këthejmë të kajet që kem të full, se njerëzit kanë qenë në natushmërik pasër, në të uhid, dhe të shekuj deri në kuhën, kër është paracitën, shirku dhe ka fillu adhërimi i idhujve, apo i dikuj tjetër me Allahun Subhanehu wa Ta'ala. Kjo kemi historik i shkurti i të uhidit. Soher është paracit nevoja, Allahu Azza wa Jall ka dërgu pejgamber që mi thirën prap njerëzit dhe mi akujtu prap njerëzve se e kini lonë rrugën dhe kini dalë për jasaj. Për këtë shkak, mesajë këq i dërgimit pejgamberve është وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولَ أَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ وَجَتَنِبُ الطَّاغُوتِ. Kemi dërgu në gjdo popull pejgamber që ti thojnë popullit أَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ أَذُرَيْنَ اللَّهَ Azza wa Jall njëtë vetëm Vë gjitemi bu taghut, lërgajnë i gjdo adhurimit kut. Për këtë edhe i ka zbritën edhe librat. O marsella min kavlike min rasulin illa nuhi i lej. Dhe nuk kena dërgu për ati asë një pejgamber e që i kena shpall. Tash, librin ja kena shpall. Qka ka në atë libr që ja kena shpall? Ennehu la ilahe illa ana fa'budun. Se nuk ka kush mëriton mu adhurumet e drejt. Vetëm se onë, thotë Allah Azza wa Jall, atër mu mu adhurani. Librat i ka zbritë për këtë qëllim. Pejgamber t'i ka dërgu për këtë qëllim. Teuhidi, kemi folë se qëka është definimi teuhidit. Kemi thonë se fjala teuhid rrjedh prej fjales wahhade ju wahhidu teuhiden që me bo diçka një, dë vetëm. Në ta shqitojna njësim, po prafërsisht është, ndërsa në original është en të gjale shej e wahiden që të dëshmosh për diçka se është e një vetme, nuk ka diçka që i ngjason, nuk ka diçka që i bën ortak dhe rival. Çka është tauhid në aspektin gjuhësor? Çka është tauhidi në aspektin shariatik? I kena thonë se është tauhidullahi azza wa jalla huwa ifraduhu bima tafarrada bihi fi rububiyyatihi wa ilahiyyatihi apo uluhiyyatihi apo ibadatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi. Çka tanjesojmë Allahun azza wa jalla në rububiyyah
Në atë se Allah Azza wa Jalla është Zot dhe posedues dhe krijues dhe furnizues, ai që jep dhe merr jetë. Kjo është rububie. Dhe njësimi Allah Azza wa Jalla në esma dhe në sifat, në emrat dhe cilësitë e tina, se emrat i tina janë më të bukura dhe bartin në vetë, do më thonë, kuptimet më të larta, dhe se cilësitë e Allah Subhanahu wa Ta'ala janë të plota dhe nuk kanë asnjë mangësi dhe të metë. Pastaj është tauhid el-uluhije. Ajo është njësimi Allah Azza wa Jalla në veprat tona, në veprat që dalin nga na, si në qëllimet tona, si në fjalë tona, si në gjymtyrë, veprimet që i bëna me gjymtyrë. Krejt këtu, si qëllimet, si fjalë, si veprimet nga gjymtyrë që na burojnë, krejt këtu me pasën vetëm një qëllim, edhe ajo është Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Që do të thotë, ta njësojmë Allah Azza wa Jalla me veprimet dhe veprat tona. Kjo është shkurtimisht definimi i tauhidit. Tauhidi, thotë Muhammed Amin al-Shenqiti, rahimahullah, thotë tauhidi, argumentet e përgjithshme të shariatit, ajetet dhe hadithet, aludojnë se ndahet në tri kategori. Tauhid ar-rububiyya, tauhid ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya, edhe tauhid al-asma'i wa sifat. Tauhid ar-rububiyya, njësimi Allah Azza wa Jall, se në fi afalihi, thonë, në veprimet e ti, do të thotë, se Allah Azza wa Jall është ai që ka kriju, ai që kujdeset për robët e tina dhe për krijesat e tina, ai që mbisundon krejt gjithësinë, ai që jashtë pushtetit tina nuk mundet me dalë asgjë mbrenda kosmosit, ai që zbret rrezikun, ai që ndalon rrezikun, ai që jep jetë, ai që merr jetë dhe kështu me radhë. Në krejt këtu, ose krejt këtu aludojnë se Allah Azza wa Jalla është i vetmi në krejt krijimin e tina apo në tauhid ar-rububiyya. Argumente për tauhid ar-rububiyya kot shumë në Kur'an. Prej fjalës së parë, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Të gjitha falënderimet dhe lavdërimet takojnë Allahut Azza wa Jall, i cili është Zot sundues, mbikëqyrës i botrave. Kjo ajeti i parë aludon se krejt çka ka prej arshit të pushtë, këtë nën pushtetin e Allahut Azza wa Jall dhe se Allah Azza wa Jall është Zot i krejtë. Për këtë çka edhe këtë lloj të tauhidit gjatë historisë nuk ka pas që e kanë mohu, dhe që i kanë boboll, dhe që i mundu ta qërënjohësin nga njerëzit, përshkak se kjo është shumë thell e ngulitur në natyrshmërinë dhe në shpirtin dhe në zemrat e njerëzit, krijesave. Për këtë shkak, llojin e tauhid ar-rububie ka pasën vetëm me ndjemdhaj që i mundu me mohu. Ama nuk kanë mujtë me mohu. Thotë Allah Azza wa Jall për Firaunin, وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا فط ينمندو جحدوا بها مغويات اتينه ومهو فط واستيقنتها انفسهم ندرسا نفسات اتينه شبيرتا اتينه فط زمرات اتينه كان برانو باداش كيت كان برانو سا الله عز وجل است اي شي كا كريو سكا ديكوش فط مون كا كريو ديكوش تيتر اتي ديكوش تيتر كريت دين سكوش كوش است شي كا كريو بركت شكا. Edhe Allah Azza wa Jalla në Kur'an shumë vende e cek tauhid ar-rububiyya dhe thot: "Wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah." Kur i pyet kush e ka kriju tokën dhe qiejt, kanë më thonë Allahu Azza wa Jalla. Kur i pyet thot Allah Azza wa Jalla: "Man khalaqakum?" Kush ju ka kriju juve ose "Man khalaqahum?" Kush i ka kriju ata? Kret kanë më thonë Allahu Azza wa Jalla. Do thot kërkush nuk thot se dikush tjetër është krijues. Kret e pranojnë se është Allahu Azza wa Jalla i vetmi që i ka kriju ata. Por Allahu Azza wa Jall me këtë pyetje që ja u bën atyve, do të mishti që ata me pranu tauhidin uluhije, adhurimin. Edhe shpesh herë Kur'an e bjen si parathënje tauhidin rububije, krijimin e tokës, qijve dhe të atyre vet. Pastaj me këto do të më dalë se nëse ai ju ka kriju dhe ju pe pranoni, pse nuk pa adhuroni? Ja Yuhannas, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum. O ju njerëz, adhurojeni Allahun Azza wa Jall, i cili ju ka kriju juve. Edhe ata që kanë qenë para jush, pastaj, thotë Allah Azza wa Jall, ai që ka kriju tokën, që ka kriju qiejt, edhe kështu, thotë, fela te gjalu lillahi andadën, o antum të alemun. Ai që ka kriju këta, edhe juve, edhe babalar të juve, edhe, thotë, mos i bëni ati në shirkë. Që do të thotë, ju pepranani këta, pepranani krijimin, atëherë, adhureni atë njët vetëm, fillimi ajetit, dhe fundi i këtina, ose i ajetit pas këti,
فلا تجعلوا لله اندادا مس يبان الله عز وجل شر اوردر اي بار دا ندايسا بار القران ينشتو كور اي مار ديكوش مليزو قران يا ايها الناس اش اوردر اي بار اعبدوا ربكم بارا فيالس يا ايها الناس اعبدوا ربكم نوكا اوردر اذا ندايسا بار اش فوندي فلا تجعلوا لله ذا مس يبان الله عز وجل ارتا Do të thotë, mesajë i këshë i Kur'anët është adhërejnë Allah Azogel dhe mos i bërë nga tina shirkë. E për me arri dejtë e që kërë rezultat, Allah Azogel i bjenë argumentet ansore ato që i pranojnë ata, aja është të uhid e rububije. E pranën i kryimin, atër pranën i se qaj që ju ka kryu do të me qenë meritori për adhërejnë. Pastaj, kjo është të uhid e rububije, thamë se nuk është i mjaftu shumë që njeri me hinë islam, sepse krejt e pranojnë këtë lej të uhid. Shumica krijesave e pranojnë edhe me gjuhë, ndërsa pak ka pas ata që se kanë pranuar me gjuhë, sikur se Firauni, por brendit dhe zemrat tyre e kanë pranuar, për këtë shkak njëri nuk futet në islam me këtë lloj të tauhidit. Duke qenë njëri duke thonë se unë jam muahid, e besoj se Allah azza wajel është Zoti jam i babës tem, ai që më ka kriju mua, e që ka kriju babën tem, e që ka kriju tokën dhe qejt, edhe krejt, nuk konsiderohet njëri besimtar me këtë lloj të tauhidit. Për shkak se çdo lloj tauhidit krejt e kanë thonë. Krejt, edhe mushrikin, edhe Firauni, edhe krejt paratina, krejt e kanë pasur çdo lloj tauhid. Kjo nuk është vija dhe fushbeteja mes pejgamberve dhe popujve tyre. Kjo është pika që krejt janë kontë pranueshëm, ase krejt i kanë pranuar këtë pikë. Këtu nuk kanë pasur diskutim me ta. Po pika ku është paraqiten problematika, komentuar pak më vonë. Tauhidi al-asma wa sifat është Njësimi Allah të zogjel në krejt ato që ka lajmru për vetën e tina, nga emrat dhe cilësit, apo që ka lajmru për Allah në zogjel, pejgamberi tina, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nga emrat e Allah dhe cilësit e Allah të zogjel. Besimi jonë në këto, të uhidi jonë në këtë kapitull, ose në këtë loj, të më thonë për i këtyme lojëve të uhidit, është që na i pranojmë dhe i besojmë. Krejt emrat e Allah të zogjel, duke mos i shtrembru kuptimet, apo duke mos i ngjasu ato me të krijesave. Dhe i pranojmë krejt cilësitë Allah të zogjel, edhe i zhveshim ato cilësi nga të metat, apo nga aja që ka mundet me ne unë gjallë në trunin dhe mendjen tonë në jetë përgjasi me krijesat. Allah të zogjel është largë krejt atyve. Për këtë, Allah të zogjel është lej se kemi thilhishe, wa huve se mirë basirë. As gjë nuk i ngjasan atina, aja që sheh dhe ndëgjën gjithë sen, ولم يكن له كفوا احد ذنوك قد شكت ايبان ريواليتات الله عز وجل نعزج فلا تجعلوا لله اندادا وسبنا الله عز وجل ارتك نامر ذن سيتتينا فلا تضربوا لله الامثال ذ مستسيلني شامبوي الله عز وجل سنوك قد شكت انجاسان كتو هذا بلا دايت ديرا كالزون فورمون ذ منيرن تش دوت نا بيسو ن توحيد الاسماء والصفات كت لايك توحيدت نسنيري برانون ذ بسان Bashkë me lojnë e kalium, prapë nuk konsiderohet musliman. Besën se Allah Azogel është që i ka kriju atë dhe krejt krijesat, dhe që furnizon, dhe që jep dhe merr jetë, dhe besën se ai që jep dhe merr jetë ka emra të bukur dhe ka cilësi të përsosura, nuk e ngjason me askënd Allah Azogel, por nuk e adhuron Allah Azogel, apo e adhuron Allah Azogel me dikën tjetër bashkë, nuk konsiderohet muwahhid. Edhe nëse tauhid ar-rububiyya dhe tauhid al-asma wa sifat e kanë 100% rregull. Për shkak se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam s'ka pas problem me ta në tauhidin rububie, as tauhidin esma wa sifat. Tauhidin esma wa sifat ka pas një problem shumë të vogël, ajo është ata se kanë përmend Allah azza wa jalla me emrin Rahman. E ka ardhur një ajet Kur'an që i ka thonë se qul ud'u Allaha aw ud'u Rahman. Nëse dëni lutën e Allahun Me emrin Allah, nëse dhe në lutën e ata me emrin Rahman, cilën dhe që dhe lutëni, e kom përqenë me cilën dhe emrë që dhe lutëni, aj është Allah Azogel që ka emrë dhe cilësi të bukur. Edhe, kur kanë dosht me mohu dhe se kanë pranu Ar-Rahmanin, Allahu Azogel ka cekë atë në surën Furqan, kur kanë thonë me mendje malësi, wa mër Rahmanu e nësë që duli ma të emruna. Kush është kjo Rahmani që përna thirë në mi bu sejde? Allah azza wajel ka pru ajetet pas që kanë folë se kush është kjo Rahmani, që ka thonë wa ibadur Rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ard, e robët e Rahmanit janë këta, tani cilësitë e robëve të mirë të Allahut azza wajel. I ka thënë. S'ka pas problem tek tauhid al-asma wa sifat. Krejt problematika u konte tauhid al-uluhiyya.
edhe tauhidi l-uluhia është pika që për çet shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vujt 13 vite çikna cekën dersa të sirës në Mekë. Për tauhid l-uluhia Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka shkuën Taif në kom. Edhe e kanë hudhë, e kanë gjujt me gurë dhe e kanë porzon dhe ka bu sapë. Për tauhid l-uluhia pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bu hijret. Edhe është rrezikueshëm. Për tauhid l-uluhia Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka marr pjesë një 20 e sa lufta dhe betejë. Për tauhid l-uluhia ka rrit dëshmor i parë në Islam. Dhe për tauhid l-uluhia është legjitimu lufta dhe jihadi në rrugën e Allahut azza wa jalla. Për këtë lloj të tauhid, për tauhid l-uluhia. Çka është tauhid l-uluhia? Aja është adhurimi i Allahut azza wa jalla ose njësimi i Allahut azza wa jalla. Në krejt atë çka ai dën na me njësuate. Si në namazin ton, në agjerimin ton, në sadakën ton, në haqin ton, në rurjen e kukës që e bujnë në haq, në hodhjen e guralecave që e bujnë atje, në fjallën që e jepim, në betimin që e bujnë, në premtimet që e jepim. Krejt këtu, Allah Azzu Gjell, ka qef që na këtu krejt me bo për hirtë tina. Njërën për tynë nuk e bujnë për hirtë ti, atëherë e bojmë për hirë, dikujna tjetër kuptohet, duke e bojmë për hirë të Allah të zëvëshet, atëherë dije se kënë njëri nuk e ka thonë fjallën La Ilaha Illallah. Dhe fjallën La Ilaha Illallah e tina është argument kunder dhe jo për te në ditën e gjykimit. Për këtë shkak, kylla i teuhidit është aja loj më me rëndësi i teuhidit edhe loj i teuhidit që duhet me njoft dhe pa e njoft atë nuk konsiderohëm besimtar dhe muahidin. Dhe kjo është lloji i tauhidit që fjala e parë në Kur'an, që tham urdhri i parë, flet për tauhid al-uluhia. Dhe ndalesa e parë flet që mos më bëj Allahu Azza wa Jalla shirk në tauhid al-uluhia. Dhe Allahu Azza wa Jalla qëllimin e krijimit ta kallëzon me ajetin që e cekëm fillim, wa ma khalaqtul jinna wal insa, ka thënë se qëllimi i këtij krijesave është tauhid al-uluhia, adhurimi Allahu Azza wa Jalla nia, duke mos i bë ortak me shok në asgjë prej adhurim. Kjo kjo shkurtimisht si një parathënje shkurt për me pas parasysh se qështë dohat të uhidi dhe lojet e ti. Dhe ta që tutje në ligjeratët e radhës, kena me fund për të uhid el uluhije dhe ndarjet e ti, së ndarjet e saj, kushtet, ato pun që e rënojnë dhe e prishen, ato që e plëtsojnë dhe kështu me ra, për këtë lojt e të uhidit, për shkak të rëndësis që e ka. E pas taj mujna inshallah me folë dhe për ato dy lojet tjera të teuhidit. Disa nga bidat gjit e kanë ngrit një farloj më dyshje, kanë thonë ku ka argument për ndarjen e teuhidit në këto kategori. Që teuhidit rububia dhe uluhia dhe esma asifa. Kanë thonë këto e në terme që shpikura, bidat janë, s'ka kësi loj ndarjen. Pse ti më ndodhi kanë teuhid rububie, teuhid uluhie, teuhid esma sifat, kjo ka problem këtu, kjo s'ka problem këtu. Ka thonë çik kjo lloj ndarje është bidat. S'ka argument për të. E na çka themi? Themi emërtimet nuk kanë problematikë në sharia. Është një rregull që thotë la mushahata fil istilahat. Nuk ka problematika në emërtime. Do të thotë ti tash e thon çka uj, apo ti i thuaj jo, kjo është shishe e ujit, apo i thuaj tash çysh do të thosh, esenca është se është uj. Për këtë shkak, emërtimet nuk bojnë problem në çështjet e ndarjes së shkencave apo lehtësimit dhe zbërthimit të tyre. Nuk ka problem shëllio. Ndërsa kuptimet të tyre jenë Kur'an, prej fjales Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Tauhid Ar-Rububia. Apo Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Tauhid Ar-Rububia, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, Tauhid Al-Asma wa Sifat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tauhid al-uluhiyya. Pra dhurim, emra dhe sisi, edhe krim. Një ajet, në surën Maryam, ajeti 65, është që në një ajet i përmlihet krejt. Thotë Allah Azza wa Jalla, në këtë ajet të surës Maryam, Rabbu s-samawati wal-ardi, wa ma bejnahuma, fa'budhu wastabir li ibadatihi, hal ta'lamu lahu samiyya. Rabbu s-samawati wal-ardi, wa ma bejnahuma. Allahu Azza wa Jalla është Zoti i tokës dhe i qiejve dhe i krejt asaj që është mes tyre. Rububie.
فاعبده واصطبر لعبادته. أدري أتى ذا بون صابر ناظري من دايتي. توحيد الألوهية. هل تعلم له سمية؟ أموس الدين دي كان شيء جاسون أتينا نعمل عتزيد بكر. توحيد الأسماء والصفات. نعيات إبرن بون ذا إنجرثان فيتنا فات تري لوية التوحيد. بركتشكاك آيات القرآن سورة القرآن تل بلات أرغومنتا تش ألودوين تش تندامية أذا نسا نوكي كان أمرا تشتو po edhe vet emërtimi i tyne me qëtë loj emra jenë dhe të marrë në prej ajeteve. Për shembull, Rabbus Semawati vel Ard, Zoti, Rabb, a është këtë tauhid rububije, emërtimi rububije, po? Fa'buduhu wastabir li ibadatihi, el ibada, këllë i tauhidi quhet tauhid el uluhija apo tauhid el ibada. Tauhid el uluhija o tauhid el ibada, njëti kuptim është. هل تعلم له سمية؟ سمية بري اسم أمر أكيشوهد لأي التوحيد الأسماء والصفات بركتشكاك إذا أمر تيمت ينمارنا في القرآن نكاد ديشكات شبيكور بركتشكاك كان شروع لمايا بلد ليبرا تش إكان بو ربليك أتوفي شي إكان رفوزو كتلاي تنداريس برشان وني بتونا أشت القول السديد في من أنكر تقسيم التوحيد الشيخ عبد الرزاق البدر edhe një tjetër është i Sheikh Ibn Uthejminit dhe kështu me radhë. Do të thonë që i kanë kallëzuar se ata të cilët nuk e pranojnë këtë lloj teuhidit nuk kanë problem me emra dhe me ndonjë. Ata kanë problem me kuptimet se çu ky lloj teuhidi i ka qitë në ja u ka shfaq të metat e tyre. Ja u ka shfaq bidatet e tyre, ja u ka shfaq shirkiatet që ata kinë se ne mund të fes mundohemi për hap tek njerëzit. Apo ja u ka shfaq që ata kanë qenë në dalalet në humbje të qartë se s'kan ditë se qka është rububia dhe qka është uluhia. Historikën ku shë mërë dhe e këshyrë të akidës dhe devijime që shka ardhë në prej kohës së sahabë më pastaj, prej dëshe se mos dalimi mes rububia se dhe uluhia su kon pika problemit. Këtë problemi dhe këtë devijimi u kon kur ka arrit gjemja që nuk u ditë se qka është rububia dhe qka është uluhia. Edhe kanë thonë mjaftën që ti me thonë se egziston Zoti edhe ajo është kryusi, e tani kënë të adhuresh adhuru, përshkak se ti ke thonë La Ilaha Illallah. Me momente që kanë prish kuptimin e fjales La Ilaha Illallah, dhe kanë thonë se La Ilaha Illallah i bjen nuk ka zët tjetër përveç Allahut që tu ka hi devijimi, edhe pastaj këtë devijim, veç gjenerat pas gjenerat e kanë shku duke e të rash dhe duke u largu prej burimit të pastor, deri sa u duf tani mi kalzu se që kjo është dalash, po një sheku jë, 5 sheku i ki dalash jënë, se e kanë ndryshu kuptimin e fjales La ilaha, la ilaha illallah. E tauhid el uluhije, sa më mirë që e praktikojmë dhe njojmë fjallin La ilaha illallah, që është më mirë e kena, ose që është më mirë e kena realizu tauhid el uluhije. Sa më pak e njojmë fjallin La ilaha illallah dhe kushtet dhe pengesat dhe fjallis La ilaha illallah, aq më pak e kena realizu tauhid el uluhije. Edhe zut me ditën dhe me pas parasysh se dera e gjennetit nuk qelet përveç me tauhid el uluhije. Dhe gjehenemi është vendi atyve që kanë probleme tauhid el uluhije. Kanë probleme, kam qëllimin, kanë probleme të rona, jo diçka thjesht. Thot Allah azza wa jall, për ata të cilët kanë problem në uluhije, innahu men yushrik billah, faqad harrama Allahu alayhi al-janna. Ai që i bën Allahut shirk diçka, yushrik billah, i bën Allahut diçka shirk, faqad harrama Allahu alayhi al-janna. Allah ja ka bu haram xhenet. Do të thonë ai që ka kriju xhenetin, ta ka bu haram. X për ty nuk ka xhenë. Për këtë shkak, ky lloj tauhidi është tauhidi që do të shumë një afërsi. Edhe nëse krejt jetën veç me çdo lloj tauhidi të mirëmi, në jena në kajrë dhe në jena në punë të mirë, për shkak se nëse e jena kriju për gjenet dhe suni me jena gjenetin, që kë qënë gjenet, që kë loj qënë gjenet. Ndërsa këtu tjerat papik dyshimi se kërë adhuron Allah në zëgjel, kime adhuru atë që e din se është kriju si jute. Nuk paramendohet dikush me adhuru Allah në zëgjel dhe thonë mund ka kriju dikush tjetër. Kjo është e pa legjekshme, e pa kapshme. Apo me momentin që ti ja dorëzon zemrën Allah të zëvëgjel edhe e adhuron atë, a i thot, po unë e kam emrë dhe cilësi të bukur, a një thu, për mu hishë nuk ka problem, krejti pranaj, krejti dorëzohna, po thu, po, unë jam kryu si i tukës dhe qeve i gjenit, po u kryu zot jam, unë e për ty jam i gjendje dhe i gatshëm, balin me qitë tukë, edhe me thonë, subhanë Rabbi Ala,
si të bëj këto tani, këtë tjera të shumë të leta. Ama, për kundra zi, nëse pranën të parën dhe dytën, po halos e kom qitë balën në tukë, më thonë sejtë, këto tjera të këtë jesën të pëzullume dhe në qilë, përshkak se ti praktikisht nuk ke mujtë me dëshmu se e një Allah në zëvgjët dhe adhuran vetëm atë. Kjo, soj përket, shkurtimisht ndarjes së teuhidit, nga ligjërata tjetra do tëtë këna me hi me folën diqka për fjallin la ilaha illallah, kushtet, pengesa dhe kështu më radhë, e deri me atëherë Allahu Azza wa Jall na forcoft në dinin e tina, na amunsof që ta kuptojmë fjallin la ilaha illallah ashtu si e meritan dhe të bojmë sabër në adhurimin në Allahu Azza wa Jall dhe të shpresojmë që këna me taku Allahu Azza wa Jall bujar edhe këmë në i falë.